Specialistët për hetimin e krimeve në Komisariatin e Policisë Korçë bën arrestimin në flagrancë për veprën penale vjedhja kryer në bashkëpunim të shtetasve GTH 45 vjeç banues në Durrës dhe OI 45 vjeç banues në Korçë, pas janë kapur në flagrancë nga shërbimet e policisë në lagje numër 5 Korçë me disa objekte të cilat i kishin vjedhur në banesën e shtetasit JK. Specialistët e seksionit për hetimin e krimit ekonomik financiar në DVP Korçë filluan procedimin penal për veprën penale tregëtimi dhe transportimi mallrave që janë kontraband për shtetasin EP 38 vjeç banues në fshatin Drithas Maliq, pasi ky shtetas u kap nga shërbimet e policisë në rrugën Bilish Korç në afërsi të fshatit Plas me një mjet tip kamioni me të cilin po transportonte 102 krer bagëti të imta pa dokumentacionin përkatës, të pamatrikulluara dhe të dyshuara kontraband. Më datë 4/4/2022 në lagje numër 18 Korç, në banesën e shtetasit DB 46 vjeç, janë vjedhur disa bijuteri, gjithashtu gjatë natës në fshatin Podgorie Maliq, është vjedhur një sasi lekësh në dyqanin e shtetasit VG 65 vjeç. Nga ana e policisë po punohet për identifikimin dhe kapjen e autorëve. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së Parë Korç për veprime të mtejshme.